Shoferët e urbanve në Korç protestuan të hënën për tarifat e larta të parkingut në terminal. Një zërë, ata kërkojnë ullje të tarifës pasi si pas tyre kostoja është e papërbalueshme. Në këto momente në të gjithë e quajnë vetën të falimentuar, pasi vlera që ka vendosur zotëria është e papërbalueshme. Nuk mund të përbalojt në asnjë loj forme nga asnjë loj subjekti që mund të kemi këtu. Thonë se do të apërshkalzojnë protestë nëse nuk marrin zjedhje. Ideja është që Nuk, nuk do fillojnë punë për arsye se tarifat janë shumë të larta. Si që tha dhe kolegu, ne jemi të falimentuar. Ne të rrimë në grevë, gjerë ditën që në zhjithë bashkia dhe terminali, këte bashkë, shokë të terminali që e ka nëmë 3.000 lika orë. Shumë? Shumë. Ne na bje gati 20.000 lika, një atobus ka mund bje 20.000 lika. Duhet të marim kredi, kjo të sluim ta. Duhet marim 20 mil lekshin në ditë të kemi vetëm në terminali. Terminali është në prom private, por drejtu e si të mjetëve të transportit thonë se bashkja e korqës nuk aluaj të rolin që i takon si regulator në këtë përplasje. Bashkja si regulator që në terminalit dhe neve si subjekte, ku është? është inexistente. Ky thot unë e kam privat sa tarifën vetë. Drejtu e terminalit tham për mediat se kanë informuar të gjithë kompanit e transportit për tarifat e reja dhe kanë kërkuar në shkrymin e kontratave për shërbimin që ofrojnë.